Ndonë se moneda vendase është lek, dhe të ardhurat e pjesës më të madhe të familjeve e individve janë po në lek, duke se fitimet më të mëdha janë euro. Këtë të paktën tregon tendenca e depozitave sipas llojit të monedave në korrik. Kursimet në lek janë me rënje, ndërsa ato në valutë janë me një rritje të ndjeshme. Sipas Bankës së Shqipërisë, së fundmi në muajin korrik, stoku i depozitave në lek arriti 545 miliard lek, me një rënje prej 0.3% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ose 1.8 miliard lek më pak. Kjo rënje vjen pas rritjes në qershor, që ishte edhe më fort se nga dhjetori i vitit kaluar. Pas qershorit depozita në lek u rikthyen sërish tendencës rënëse që kanë shfaqur përgjatë këtij viti. Pavarësisht tendencës rritëse të normave të interesit vitin e fundit, si rrjedhoi politikës monetare shtrënguese të Bankës së Shqipërisë, që rriti normën bazë disa herë për të frenuar inflacionin, depozitat në lek nuk kanë njohur ndonjë zjerim të ndjeshëm. Me bazë vjetore kursimet në lek janë rritur vetëm me 0.6%. Kjo mund të reflektojë si paaftësinë për të kursyer, për shkak të rritjes me ritme shumë të larta të çmimeve në raport me të ardhurat, ashtu edhe kanalizimin e investimeve në letra me vlerë të qeverisë, të cilat kishin norma më të larta interesi sesa depozitat. Presidenti francez dje tha se do të rishikojë liberalizimin e vizave për Kosovën. Franca dhe Gjermania i kanë bërë premtimet e tyre për politikat e vizave dhe çështjet e tjera ekonomike, të cilat do të rishikojnë nëse të dyja palët nuk sillen me përgjegjësi. Ne duhet të jemi të kujdesshëm në këtë drejtim, posaçërisht kur stabiliteti i Ballkanit Perëndimor është në rrezik, tha Macron. Ish ambasadori Alma Lam në një prononcim ka thënë se Franca dhe Gjermania janë zotuar për Kosovën, andaj çdo sjellje qeverisë së Kosovës që do të tensiononte situatën do të jetë në kundërshtim me këshillat e partnerëve ndërkombëtar. Sipas saj, nga tani Kosova duhet të implementojë marrëveshjen e orit, siç po duket vjeshta do të jetë vendimtare. Presidenti Macron ishte shumë i qartë në deklaratën e tij, që Franca dhe Gjermania kanë marrë zotime për Kosovën përballë shteteve të tjera të BE-s në raport me liberalizimin e vizave dhe çdo sjellje të qeverisë së Kosovës, që do të tensiononte situatën që do të bëjë në kundërshtim me këshillat e partnerëve ndërkombëtar. Dhe të rrezikonte procesi liberalizimi si dhe ndihmën ekonomike dhe diplomatike për Kosovën. Miroslav Lajçak, emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, ka të folur në forumin e Bledit në Sloveni për integrimin e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, pas deklarata e presidentit të Këshillit Evropian Charles Michel, se synimi i Bashkimit Evropian është që të pranojë shtetet e reja anëtare deri në vitin 2030. Vërtet ishte deklaratë formale, po që është thënë në emër të Bashkimit Evropian, por këtë ai ka shtuar se deri atëherë Vendet e Ballkanit Perëndimor janë të gatshme për integrim dhe çdo gjë do të realizohet. Për mua që punoj me rajonin për 20 vjet, nuk mbajmë mend të kemi pasur një BE që është më gatshme se kur për Ballkanin, sesa Ballkani për Bashkimin Evropian, ka deklaruar emisari evropian. Gjatë forumit ka marrë pjesë kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili ka zhvilluar një mori takimesh të nivelit të lartë.